Britania e Madhe ka zgjeruar listën e personave non grata në Shqipëri. Sipari u ngrit me ish-kryeministrin Sali Berisha, por mësohet se janë shpallur të padëshiruar dhe disa persona të tjerë publik, ndryshe nga SBA, e cila i bën publik emrat e personave të sankcionuar. Londra informon në mënyrë private personin dhe e ka në dorë ky fundi ta bëj apo jo publike, sikundër bëri Berisha që foli vetë në media. Sipas informacioneve, të gjithë ata që janë shpallur të padëshiruar nga amerikanët po futen në listë të zezë dhe nga Britania. Këtë e konfirmoi vetë Tom Doshi, kreu i PSD-s. Ai është shpallur i padëshiruar edhe në Angli. Në investigimin e publikuar nga OCCRP, vetë Doshi pranoi se pak ditë më parë ishte sankcionuar nga Londra. Sipas informacioneve, në listën e zezë kanë hyrë edhe disa emra të tjerë, të cilët e kanë mbajtur të fshehtë vendimin. Zarfi u ka shkuar në banesë dhe ata nuk kanë folur. Duhet theksuar se Londra po ndjek të njëjtën linjë me amerikanët, të cilët deri më tani kanë futur në listën e non gratave Tom Doshin, Sali Berishën, Vangjush Dakon dhe Adriatic Lallën. Njësoj si SBA edhe Londra mësohet se ka refuzuar vizat për shumë emra, ndonse ata nuk janë sankcionuar. Kjo do të thotë se ndërkombëtarët kanë një listë gjatë personash të dyshimt, disa janë shpallur të padëshiruar dhe për disa të tjerë po bëhen verifikime. Por teksa aleatët po piketojnë të korruptuarit, duket se drejtësia nuk vepron ndaj tyre. Berisha ka 2 vite i damkosur dhe akoma është në politik duke shijuar i qet luksin në Lalz dhe jo vetëm. SBA ka kërkuar hapur që ai duhet hetuar, por akoma deri më tani nuk ka zhvillime nga SPAK. Megjithatë, duket se presioni po shtohet sepse po futen në lojë britanikët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.